Përshëndetje, vullnet, pra si që the, sa dhe ju një ditë pasi që i kanë marrë dosjet që kanë ardhur në mënyrë anonime këtu në organizatën e veteranëve të luftës, sot kanë ardhur hetuesit e dhomave të specializuar dhe i kanë marrë të gjitha dosjet. Në fakt kanë qenë katër guti të cilat kanë ardhur në mëngjesin e ditës së djeshme, ndërkohë që një nga ato ka qenë ende në zyrat e organizatës e veteranëve të luftës me idenë që siç kanë thënë do të thotë zyrtar të organizatave të veteranëve të luftës se kjo do të shkonte në prokuri në prokurinë themelore këtu në Prishtinë për të hetuar me tutje dhe për të marrë versën nga ka ardhur dhe çka konkretisht përmban. Është thënë se aty ka dëshmi të dëshmitarëve të dhëna për gjykatën speciale. Do thotë nga katër kuti sa kanë qenë një ishte këtu, ndërsa tre të tjera siç duket janë tashmë në duart e disa prej mediave në Kosovë dhe për këtë është njoftuar edhe dhomat e specializuara dhe me siguri që edhe këto mund të merren nga momenti në moment. Ne kemi provuar që të vëmë kontakt ose kemi provuar që të kemi një intervistë direkte nga këtu me dikë prej përfaqësuesve të organizatave së veteranëve të luftës, por ende nuk kanë një qëndrim të qartë për shkak se disa prej zyrtarëve të kësaj organizate nuk ndodhen këtu në selinë e tyre dhe janë ende në konsultime. Ne do të presim dhe me siguri që në informacionet në edicionet e tjera do t'ju sjellim informacione më të detajuara rreth këtij hetimi që ka bërë sot dhoma specializuar këtu në organizatën e veteranëve të luftës. Me lejo të theksoj se ne kemi kontaktuar po ashtu edhe gjykatën speciale dhe kemi pyetur ata për këto dosje, ata nuk kanë dashur të komentojnë, vetëm se kanë konfirmuar se tashmë janë djeni se këto dosje, domethënë janë djeni për ato që është thënë në media dje dhe gjatë ditës së sotme, por nuk kanë dashur të komentojnë më tutje rreth gjithë ardhjes së këtyre dosjeve, nga kush kanë ardhur dhe nëse janë autentike ose jo. Vullnet. Ardiana, faleminderit shumë për këtë paraqitje. Edhe kronika e radhës na tregon në detaje se si erdhi deri tek ky dorëzim i dokumentave në mënyrë anonime tek organizata e veteranëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, aty ku thuhet se ka edhe emra të dëshmitarëve të mbrojtur. Përdorja që